Samit me ja vu, pse mos me ja vu? Apo duket se më ka sha pak? Tipat si Sami gjobë duhet me ju vu më shok se. Ata dhoj tipash janë tamam për gjobë venje. A kupton? S'janë në ta, s'janë tipa me ju lepi si i lepi e një ju. Ti shoku si tha me i ke ardhë me i vu gjobë. A është fiks për gjobë. S'munesh me i vu gjobë ti gangster e Shkodër se të gjunë. Kjo është tip me i vu gjobë taman, po unë si ve, rri qetë, unë si ve gjobë. As më interesojnë lekët e tij hiç. Shime neren me lekët e atij. Për mu krejt ata që rrinë me te në për live janë lepirsat e tij. Ai nuk ka asi shok. Se hyme, folme, folme, prapi një të mba me dalë të aj, se se kisha në plan me fol për te sot. Por për mu, ai, këtë do që të kenë në live, ai nuk e ka një shok të vërtet, që me dalë me thonë, ky është shoku jem i vërtet. Pra të gjithë i ka lepirsa. Pagun llogaritë ç'a bën, pagun Klajt Kurtin me msha mu, me sha njerëz. Thjesht sa shahen me rob si tha Blerimi e me fare me fis, edhe prapë i rrinë e lepien aty nër veti. Qa shok që janë ta? S'janë shok. Ai s'ka asnjë shok, ai asnjë shok të vetin personal nuk nuk ka. A dini ju ke ka pas ai shok? Si e ka emrin ky që kush e ka fut ky TikTok? Si e ka ky ky që ka rra Aroni, mo? Si e ka ky Blerim ky në Gjermani? Ky që shan edhe Rasimi. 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 Bravo. Tash ti shoku i ngushtë i Semi Dubajt ka qenë Rasimi. Ai e ka fut Semin në TikTok. A e dini ju? Se ndoshta shumë njerëz nuk e dinë. Rasimi ja ka tregu TikTokun, o është platformë e bukur shive e ka mashtru mirë mirë, ka pa hytu i gjujt gifte Rasimit kë në fillim. Ai e ka pru në TikTok. Pra shoku i ngushtë i tij ai është. Shoku i ngushtë i tij ai është. Paguvi Aronin mrapa me rra. E rrahi Aroni, apo vi hajr, shkoj aty me bën një 3-4 vjet burg një aty. Paloset një aty. Edhe kjo është shoqënia e Semit. Shoku i ngushtë. Një e ka qenë shoku i ngushtë i vet, që ka deri më sot në TikTok. Një e ka pas shok për men që e ka pru Semin në TikTok. Të tjerët janë hajt mo. Që Se ky nuk ka asnjë shok. Nuk ka njeri që ka shok të vërtet. A kupton, unë kam për shembull, të unë kam shok të vërtet, shok që i kam taku në jetë reale, që i njoh pa hyrë në TikTok. Ky nuk ka asnjë, ky i ka ba këto, tu ju lepi, edhe këta njerëz që i rrinë mrapa, që i rrinë nëpër live me te, tanë vetëm i lepien, asnjani. Po s'ka lidhje mos, s'ka, mos rri me përmen Alexa, as kërkën, se sa të më interesu, unë po i marr gjithë përgjegjësi. Dhe sa të më interesu as Alexi, as kërkush për mu, janë tani soj, s'më intereson asnjani. Po i tham që janë krejt, dhe me thonë, nuk janë shok, janë lepirsa, i rrinë aty, i lepihen, i rrinë me ja gjujt një lek, me ba një lek, ajt inshallah po ja marrim i 200 300. Kush ka i fije audiencë emër më të madh në TikTok, shikon me i marrë 100.000, 200.000. Këta lepirsat e vegjël ka i mi, ka 2.000. Klajdi Kurti ka nevojë me mush makinën benzin. Sa herë i marohet benzina e thirro baci thot, maroj. Pa janë dame me kategori. A kupton? Unë s'ja kam pranu kur. Unë s'ja kam pranu kur, as i dhoj gjaje, një jetë ti, kur. Më ka ofru, disa herë, me disa dhoj gjanash, jo këtë, jo atë, më ofrunen me my gojën për GoFundin, më ofrunen më thanë t'japim 150.000 dollar, mos fol, s'jo kam pranu as i gja, s'kam nevojë për lekë të tyne. Sa kam, mash, jetoj mirë, shërgëm. Nuk, lek do në tanë, sa s'ka njeri që s'do lek. Sa më shumë me pas, sa më shumë me ba, po mu s'më hin punë lek të atia. Lek të atia s'më hin punë, as gjoba, as pa gjoba. Gjoba ti, në syja vejon ati. Po u pava në i dit me te, ja vejt majshme shumë, saj kë pallat. Po, u marrë me lek të tija, unë s'më interesojnë hiç, s'kam interesu se e kam pasë në dorë me i marrë, edhe si kam marrë, as si marrë kur. Edhe nuk bëhem lepirsi i asnjë aty grupit. Me ditë se dal një aty në Bahnhof, se i kam do shok një aty në Frankfurt, në rrugë, një aty shka ju bashkohem, një aty në rrika për ka më tha një aty, edhe i baj lekët e mija. Po jo be bro se shumica, shumica që të veç ngojnë mas tina me kop naj, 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 naj gift, naj, naj, naj coins që aty se tybe, pes pare si japin kush është ai e kush është ai, pa ai, ai veç me dit, veç me dit, që shumica e dojnë veç për pikë të interesit, ati vën, vën kamerën nërmen. Qysh, qysh, qysh kanë ka përcy shumë dhe para ti.